Me rastin e 50 vjetorit të fjetjes së kryepiskopit ortodox Damian Kokoneshi, në qytetin e Pogradecit u organizuan homazhe dhe aktivitete për të përkujtuar kryepiskopin e kishës ortodoxe autoshefale shqiptare. Prej orës 8 të mëngjesit në katedralen Gjallja u organizua liturgjia fetare dhe më pas në pranitë të përfaqësuesve të bashkisë dhe institucioneve të tjera, të afërmë dhe familjarëve të kryepiskopit u inaugurua rruga që mban emrin e tij, kryepiskop Damian Kokoneshi. Kontributi shumë fisht i kryepiskop Damian Kokoneshit është vështirë të përshkruhet me pak fjalë. I tillë është kontributi i tij i cili më shiron një personalitet sa atë dashës, aq dhe perëndi dhe njëri dashës. Shërbeza e tij frymore, harmonizuar me përçmimin e vlerave më të larta hyjnore dhe njerëzore, si frymësia, paqtimi, drejtësia, përgjithshmëria, ende shërben si model inspirues për shumë mijëtar të besimit. Por dhe përbëjmë bazën për çdo shoqëri e cila është përkushtuar shërbimit të vërtet dhe të sinqert komunitar. Shërbimin dhe përkushtimin ndaj Perëndis, pajtimi i gjaqeve, kontributi në luftën nacionale shërimtare, funksioni kryetar të komitetit ekzekutiv në një kohë shumë të vështirë. Për kujtimi më tej vjoj me një aktivitet evokues në qendër kulturor ku të pranishmit u njohën më tej me jetën dhe kontributin e tij nëpërmjet një dokumentari. Kryepiskopi lindi në vitin 1886 në fshatin Lëng. Në prill të vitit 1966, ai u zgjodh si kryepiskop i Tiranës dhe i gjithë Shqipërisë. Kokoneshi ndroi jetë në Pogradec më 18 tetor 1973.